Kompania më me TikTok ka përdorur të dhënat e përdoruesve për të identifikuar kontaktet dhe komunikimet e tyre. Drejtues të firmës Date Dance thonë për AFP se disa prej punonjësve të saj kanë hyrë në serverin e TikTok për të grumbulluar të dhëna për tisa gazetarë që kanë raportuar për këtë rritë social. Rezulton si Almar Palet të dhëna të një gazetarë të Financial Times dhe një ish gazetarë të BuzzFeed. Qëlimi ishte identifikimi kontakteve që dy gazetarët kanë patur me punonjës të kompanis për të bërë disa shkrymë kritike bi menagjimin e këtë rritë social. Me antë gjetjes e vendodhjes e gazetarëve, Punojnësit e kompanisë kanë identifikuar dhe burimin brenda TikTok që jepte të dhënat. Pas zgjithjes së burimit të gazetarve, TikTok ka shkarkuar nga puna punojnësi që dan informacionet për mediat. Shkrimet e gazetarve të regonin se si, si abuzojnë në këto kompanimet të dhënat e personave. Ky zhvillim i ri në fushën e sigurisë së rrjeteve sociale vjen në pikë pyetje ruajtjen e të dhënave sekrete. Kompania TikTok me qendër në Kinë është vënë shpesh në qendër të kritikave lidhur me ruajtjen e të dhënave. Drejtues të kompanisë kanë deklaruar shpesh se përdorin të njëjtat standarde si Facebook dhe Twitter, ndërkohë Qeveria e Shteteve të Bashkuara në një urdhër të nxjerr disa javë më parë për konto që në pajisjet teknologjike të administratës të mos shkarkohen aplikacione që kanë lidhje me TikTok.